4.5 milion turistë është bilanci prurive turistike të Shqipërisë në gjysmën e parë të këtij viti. Ministria e Turizmit dhe Mjedisit bën të ditur se 34% më shumë të huaj e vizituan Shqipërinë në këtë periudhë të fillimit të pikut të sezonit veror. Ndaluar në muajin qershor, 1.2 milion shtetas vizituan vendin tonë duke shënuar një rritje prej 19% në krahasim me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Në funksion të turistëve, ministra Kumbaro tha se do të jetë edhe aksi i ri rrugori i hapur Thuman-Kashar, por edhe tuneli Llogaras që pritet të lehtësojnë aksesin drejt destinacioneve turistike të vendit. Shqipërinë pritet ta vizitojnë në vitin 2024 mbi 14 milion turistë.